Edhe thash këtë prej tim, do ishte mirë ta kaloj me bashortën, po pse jo, edhe të vinte vajza vogël. Ajo është akoma e vogël, por kam përshtypjen se edhe në moshën e saj përjetohen dhe regjistrohen dhe memorizohen disa situata të caktuara. Në shkollën si keni kalu? Mirë. Edhe më kanë gjatë mirë. Kanë marrë notat mirë? Hm? Kristina, që nota është ke marrë? 8 nota. Po të ishme? 9. Pra, pra. Si ja boni ju këtu, kur bojnë dhe tyre? Shë qikë vështire? Hm? Keni, këtu i boni, ke kjo tavolina këtu? Pa. Këtu? Pa. Pia që ka probleme? Për ku bjerë shi që bërë? Hynë nuk të mrejnë. Hynë? Pa. Kur ka shumë, bi shumë shi. Kur është me rëmbim? Pa. Po kjo nga lakshtina ka ra? Pjesa këtu? Pa. Ka ra suvaja farë. Po princeshat si rinë këtu. Ftohtë sa të dushë. Po kjo si që ka bu kështu. Kjo është bo për i lakshtires? Pa. Kjo bika për jemë, ja? Bika kësh. Sa janë? I dhomi kuzhinë janë? Po, ajo që është? Dhe me kjo me dhe, kjo dhe me kjo. Po, gocat ku flenë? Dhe majtë ur zhivon, tjetë majtë, bërë bërë në kë majtë të dhe për në dhamë të. Kush flenë të Pamela flenë? Në kë flenë të shpirtë? Më tronë në dytë. Me Kristina? Pa. Me Kristina flenë? Pa. Kjo divani hapët? Pa. Kur hapët kjo, kush e disi deli mure këte nga? Pa. Qa klasi? 7. Pa ti shpirë qa klasi? 3. 5. Qe keni kështu, maj, pasi një bo... Ha, shdo 2 vjetë. A qe ka problema? Dimëri, kush e disi ka shku? Të e qike prej, ke bika prej e? Sa të që e kam lirë në gjeshira, e më kejko të të shumë. Tukë e kjo dom që flenë në goca, që e ka qara, të si, për dera. Po ti shpirë t'i vogël, ku flenë ti? Me mamamin. Të ma tregosh pak? Me mamin? Me mamin. Ska si rafta si jo atje, shimë në bëhë. Kush kishte qef me shëtiti qik? Unë. Do shëtisi me qik? Dali me qik për qef. Sot keni bo pushim shkollë? Pa. Kisha një ëndër të vogël që t'i shikoj ato vajzat të gëzojnë njëherë, të vizitoj një vend që ato e kanë pasur dëshirë. E kanë dëgjuar në shkollë, i kanë dëgjuar nga shoqet edhe shokët që është Kalaja e Krujës, është muzeu, dhe ishim të përgatitur për t'ia dhënë këtë kënaqësi. Më pas më tha që do shkojmë në ekskursion, do bëjmë një vizitë tek Kalaja Krujës, sa emocionova shumë. Sepse isha ëndra ime, a që nuk isha qenë asnjëherë, edhe vetëm në për libra që mund ta kem parë. Edhe shokët i kishin bërë ekskursionin, po për shkak se mos kisha mundësi ekonomike, nuk isha me ta. U bon shoqe këta u bon. Ja? Në fillim kaluam te pazari, ndoshta Elvisi më bëri dhurata që ti kisha kujtim. Pëlqen shumë, i zgjodha vetë. Këto që nga shumë bukur, se me gjinoja kur kështë. Në mërë, është me bukur nga që kështë me gjinoja? Pa, pa. Një, që botë, a u lodhë, një e këndë qenë? Një ndërëm. E dhe ti gjithë është, mirë vëllë. Ta bo, zëtë vëllë, je i konqëm, vetëm që nga ke bo me zemrë. Lene mora shumë bukur. Zëtë nga ke bo me zemrë. Ashtu bo bona dhe vetë, ma, po isha. Babi, bjerë të bëj foto të këtë. Mundem? Pa të kjetër, ma. Shkri ndryshe. Kur s'kise falur të bukrujën? Një, dhe më thëmë, para një viti, ka qënë klasa ime këto,
Jo, gjithë shkolla do të thonë. Edhe më thënë që është bukur. Unë s'kisha më të që të vija. Ti e pe më bukur nga që ta kishën të regu? Pa, kërë ndryshë. Të përqenë vendet historike? Pa, janë bukur, gjithë këto. Veshët popullore. Janë shumë bukur. Ti besoj historinë e kryes e di? Jo, lajsh mjë, se në... Okej, ku qëkëm të anjit e kalaja? Këtë për të mbajtur mund për gjithë jetën? Ta ti, në të... Në nga shumë, që nuk tishin nga mendja. Po, në diskutojt. Hajde mi gostu i qik, hajde, hajde mi këtu. Së buku e pas ke këtemi? Qa është e flamuri? Ua, ua, shqiponja. Ka shpirt, si duket kruja, si duket kalaja tani, që pashkojmë? A ta ati lartë? Duket bukur apo jo? Ke qef? Qin nga ato? Shko zi dhe meri ato gocës? Pamela është ajo që ka pas dëshirën, po të gjithë ne jemi pa tjetër në shkollë. Po, janë shkollë. Shtatë. Klasën e shtatë. Unë dojë klasë shkëtimisht për të muze. Ky muze është hapur në 1 nëntor të vitit 1982. Muzeu hapi me këtë skulpturë, që titulohet Së në Bellë dhe Populli, po të shikoni me kujdes veshje, ato të regojnë pjesëmarrjen e gjitha krahinave. Sepse Së në Bellë shumë rëndësishëm për ne shqiptarët, sepse i bëri bashkë. Gjithë objektet që shikoni këtu janë origjinale, janë të vërteta. Aty kemi armi dhe shikoni helmeta, maja, heshtash, gjithë objektet arkeologjike, moneda i dhire. Ndërsa shqiptarët në kone mesjetët dhe kone Skënderbeut quhen arbëri. Pra Kruja do bëhet qytet i rëndësishëm gjatë periudhës së mesjetës, pra Kruri, ne jemi këtu tani. Ne flamune kemi shqiponin dy krenare, simbol që ka përdorë dhe gjeshka si orën së këtë teo. Pra, përshë se, mase, më të që më të vogla nuk e kanë suar akoma, por duhet të dini që shqiponja është simbol i familjes së Kastriotas, shqiponja dy krenare. Në Pamela, të pëlqen? Shush. Kushtë të lëmë shumë bresa, që të pëlqen më të e për? Gjë piktura. A, kena. Mua më pëlqen ajo harta Shqipërisë madhe. Shumë në cënë, ose shumë. Nga gjithë kjo që pam, Pamela, këtu ka shumë histori, kur nda ka shumë simbole, por ajo që edhe neve në ka dalë pa. Kur shqiptarët janë bashkë, ato bëjnë në këmi. Kur shqiptarët janë bashkë, ato mund të arrinë të ecin shumë për parë. Kur shqiptarët përqan, asë të një nuk. Lumë si ato që e kuptojnë edhe e veprojnë këtë gjë, sepse gjithë historija jonë të regojnë që kemi ecë qëtë mund për parë, kur kemi qenë bashkë. Apo ja. Ishim në këtë situatë të gëzueshme.
si shduket vajza e madhe, Pamela, mendoj pak më shumë. Do dhe knajsit që i erdhen ato përjetimet e bukura që bërë atje, u vequa për një qaste dhe unë kuptova që diçka nuk po shkon. U knaqe të? Pa. Pamela? U knaqe? Pa, shumë. Si të shofë që i porin vetë? E, jam shumë njërë. Vërte e ka. Ashtë mos mërzit e vërnej diçka? Ja, ndrej më realizu, pa. Jesh që kur të ikim shpi, do ikim pa atje dhe atje do jetë akoma vështirë. Ke shpi e... Vjetër. Atje kur në amore, do këthemi për sëri atje. Pra ke halin se nga kjo gëzimi malë prap do këthesh atje një hidrim? Thank you.